të donatorve për Shqipërinë dhe unë tashmë ja jap fjalën më një herë presidentes së Komisionit Evropian zonjës von der Leyen. Faleminderit shumë, përshëndetje të gjithëve. Jam shumë e lumtur që jam këtu me kryeministin zotin Edi Rama dhe unë jam shumë e lumtur që të njoftoj që komuniteti ndërkombëtar e ka mbështetur fuqishëm përpjekjet e rindërtimit në Shqipëri dhe dua të falenderoj se donors for their generous contributions. I would like to pay tribute to the resilience that Albania and its people have shown to the after the scene ripërtritse që populli shqiptar ka shprehur gjatë të rekove. Dua t'ju kujtoj 51 veta që humbën jetën, më shumë ato që u gagosën, mijëra njerëz që humbën shtëpi të shkatëruar, qendra shëndetësore, më shumë se 200 mijë veta janë prekur nga tërmeti dhe përmbetepër 17.000 njerëz janë zhvendosur për shkak të humbjes së shtëpive të tyre. Kjo mund t'i kishte ndodhur gjithkujt prej nesh. Dhe ne ju detyrohemi mbi jetuesve që kanë humbur të dashurit dhe shtëpitë e tyre për t'i ndihmuar që të rindërtojnë të ardhmen. Jam shumë krenare që Bashkimi Evropian mori iniciativën për të organizuar këtë konferencë donatorësh në Bruxelles. Sot, Komiteti Ndërkombëtar premtoi të ndihmoj Shqipërinë në rindërtim dhe në rimëkëmbjen e saj. Shqipëria nuk është vetëm. Ne do të shoqërojmë Shqipërinë gjatë gjithë fazës së rimëkëmbjes. Shqipëria është një partner rëndësishëm dhe mik i Bashkimit Evropian dhe Bashkimi Evropian është në favor të solidaritetit dhe përgjegjshmërisë. Jam shumë e kënaqur që njoftoi se BE-a, që do të thotë Komisioni, Banka Evropiane e Investimeve, Shtetet Anëtare, kanë angazhuar 400 milionë euro. Por shifra bëhet edhe më e mirë akoma. Sot i tejkaluam të gjitha pritshmëritë. Komuniteti ndërkombëtar ka angazhuar 1.150.000.000 euro për Shqipërinë, që është një shifër fenomenale që do të përmbush plotësoj nevojat dhe unë jam shumë emocionuar nga solidariteti i treguar nga komuniteti ndërkombëtar për Shqipërinë. Zoti kryeministër. Would have to rip my speech. Do të duhet që të gris pianimin sepse ishte përgatitur përpara evenimentit. And I would not because I have to keep something. Në fakt jo, sepse më duhet të mbaj, të ruaj diçka që mbetet mjaft e rëndësishme ende dhe edhe më shumë se kaq që është pjesë e fjalimit më parshëm që ka të bëjë enormous me indescribable gratitude mirënjohjen e jashtëzakonshme e të papërshkrueshme për presidenten e komisionit e cila është to what we witnessed today për atë çka dëshmuam sot and what practically got beyond my wildest imagination te kaloi edhe imagjinatën time më të shfrenuar për shfrytëzimin tim më të madhe. Ndaj Ursula, faleminderit shumë. Nuk do të harroj kur telefonatën tënde from severely damaged area. Ndërsa kthehesha nga zonat e dëmtuara rënd. Be together with what remained of a devastated family. Për të ndenjur bashk me ato familje të cilat humbën praktikisht më shumë se sa 2/3 e pjesëtarëve të tyre. Më kujtohet shumë mirë ajo çfarë më the. Që very kind words of consolation. Përtej fjalëve mjaft të sjellshme të ngushëllimit, ju premtuat që do të ishit bashkë me mua në këtë përpjekje. E më that se nuk do të ishim vetëm. Really, I would sing vërtet the anthem of Liverpool for you today. Do të këndoja edhe himnin e Liverpoolit për ty sot. Because sepse it's incredibly warming
është heartwarming and incredibly amazing. Te jetë e jashtëzakonshme, e më mbush zemrën ajo çfarë dëshmuan. On the other hand, nga ana tjetër, I would say that do të thoja, from all the languages, që nga të gjitha gjuhët, greet të cilat the present people coming from all over the places. Të pranishmit që vinin nga we got the të gjitha vendet. Donors. Ne kishim edhe donatorët që më të vdejnë. Është e jashtëzakonshme se si solidariteti u përhape, u shpërfaq një nga një. Europe here in Brussels prezemrës së Evropës këtu në Bruksel. The amazing pledge of the European Union. Një kontribut të jashtëzakonshëm të Bashkimit Evropian e më pas të Italisë. Arab Emirates, të Emirateve të Bashkuara Arabe, të miqve, Turqisë, Gjermanisë. All the others. E të gjithë të tjerë. By no doubt it's not the measure. Pa asnjë dyshim. The amount that everyone nuk matet me vlerën e asaj që gjithkush dha. The immeasurable solidarity me atë solidaritet të pamatshëm dhe nevojën prej zemre. Through the presence për të treguar përmes pranisë e përmes çdo vlere të kontributit për të qenë pjesë e kësaj përpjekje kaq të përbashkët. Dhe është një nga ato momente ku dikush mund të bëhet mistike, të nisë të mendoj që diçka magjike ka ndodhur, sepse ashtu siç e thash edhe në falënderimet e mia, ne po mendonim që me 40% se të gjithë shumës dhe të ktheheshim pa pasur ankth në shtëpi. Me 50% do të quanim sukses. E kur po nga smonim njëri tjetrin me diçka që shkonte për te i 50% që i tham, do t'ishtë mrekulli. Êshtë. I would say that it's so comfortable that magjike dhe do doja që t'ju thoja që është ka që mbushlluese që për tek sa e mrekullie ka njerëz, është pikëspari mbi të gjitha, presidenti i komisionit dhe ekipi fantastik. Do doja t'i falënderoja me zemër sepse e di se sa fort kanë punuar me ekipin tim e se sa në mënyrë konstante kanë bashkërënduar ditë e natë. E po kështu edhe pjesëmarrja e shumë të tjerëve. Për shembull, e di që presidenti Macron gjysh prej momentit të parë forward to this event. E ka pritur me padurim këtë eveniment. Sot më përcolli dëshirën më të mirë, si thua, më përcolli urimet më të mira, edhe natyrisht dhe ndjesën që nuk ishte dot i pranishëm këtu. Gjithashtu edhe nga Italia, kryeministri, presidenti i Italisë, që sot në fakt një person mjaft mirë, ministrin e jashtëm. Pra, mendoj që Italia humbi Mourinho për gjithmonë, por zëvendësoi me Di Maion dhe kjo është një gjë shumë e mirë. E më pas, natyrisht, kancelares, dua t'i them shumë faleminderit, sepse e di se sa fort ka punuar në mënyrën e saj të heshtur për forces for good, të bërë bashkë kaq shumë forca për të mirë, pa haruar natyrisht presidentin Erdogan. Me një mirënjohje mjaft të madhe do të doja të përmend Sheh Mohammed bin Zayed, i cili është angazhuar në moment të fundit, por me zemër plot. Përmendja e këtyre njerëzve nuk nënkupton që të tjerët kanë një vend më pak të vlefshëm në zemrën time apo në zemrat e shqiptarëve. Në të kundërt, shpresoj fort që do të jem në gjendje që ta shpaguaj këtë me mikpritjen shqiptare, që është arma më e mirë e shpagimit kur duam të tregojmë dashuri e mirënjohje. Ursula, faleminderit shumë.
It's also a fantastic moment for është everyone këtu një to moment fantastik për të gjithë. That the European Union që të kuptojmë can, se get Bashkimi Evropian natyrisht mund të na ngrejë nervat, por it's one of the kind është and, is the most unik. Incredibly visionary and and the beautiful project. Projekti më vizionar e i mrekullueshëm që njerëzimi ka përfituruar për të bërë njerëzit bashkë, për ta shndruar politikën në një forcë për të mirë. Faleminderit shumë, kryeministër. Kemi kohë për disa pyetje, ndoshta ju. Question for both. Last year was the earthquake of Brussels in October and then the earthquake in Albania. And this year we had Bruxelles good news for what was done and the pledges for the earthquake. But this evening we will also have the good news in March, knowing that the Prime Minister is working on everything for the reform. And the President of the Commission is going to state in Shqiprin for the negotiations. And the second question for the President of the Commission is the organization of this conference. Kësaj konference, a do të ndihni edhe ku do të shkojnë parat, si do të shpenzohen e gjithçka tjetër? Yes, we will have an agreement with the government of Albania. We talked already about it. Folëm ndërkohë për këtë gjë, për të siguruar që parimet bazë të rindërtimit të respektohen. Sigurisht që ne jemi të interesuar për progresin e vendit dhe unë kam ofruar dhe të ofroj gjithë në mbështetjen time që të kalojmë të procesin rindërtimit së bashku. Është në interesin tonë në fakt të përbashkët që Shqipërinë ta mbajmë sa më pranë Bashkimit Evropian dhe dy ke u kthyer pyetjes tuaj të parë, ne kemi punuar shumë për të shtruar rrugën që këtë vit të arrim suksesin që dëshirojmë. Ju e dini se ne po sa kemi rishikuar metodologjinë e cila ka krijuar besim në të gjitha palët për këtë përpjekje të përbashkët dhe që përshpejton procesin dhe ofron perspektiva më të besueshme për Shqipërinë dhe për Maqedoninë e Veriut, që ne të mund të ecim përpara drejt qëllimit tonë përbashkët për hapjen e negociatave. Po punojmë fort. Unë jam kam shumë besim, por ka rëndësi gjithashtu që ne do të botojmë një raport të ri për vendin në fillim të marsit me qëllim që të krijojmë pra besim në të gjitha palët. Kemi numrat, kemi provat që progresi është bërë, që ka konsekuencë në përpjekje drejt Bashkimit Evropian. Having to absorb the natyrisht jemi ende duke përbrëndësuar këtë tronditje mjaft të këndshme të ditës së sotme, kështu që nuk do të kujtoja që kërkoja më shumë në mars, në maj apo kurdo përpara se sa të gjej një hudër edhe ta vendos në mur, sepse kemi të traditë vjetër në Shqipëri kundër syrit të keq, sepse kur merr një lajm kaq të mirë ke frikë se ndoshta ndodh një gjë e keqe. Kështu që më lini të gjej hudër një herë e pastaj të mendoj për hapjen a mos hapjen e negociatave të antarësimit, sepse nuk dua që të kemi një tjetër malkim të historisë që vjen, por bisedime apo jo bisedime, zyrtarisht e shihni që ne po flasim, vëmë gjëra shkëlqyra nëpërmjet komunikimit si kjo konferencë. E përjedoj na duhet që të nisim këtë rindërtim shumë sfidues, sepse kam dëgjuar me shumë kujdes atë çfarë tha presidentja von der Leyen, duke përmendur disa prej dëshirave që janë edhe dëshirat e mia, dëshirat tona. Pra, që ajo çfarë rindërtohet të jetë më mirë se ajo çka humbi. Mundësisht me standarde të reja antisizmike, ekologjike e kështu më radhë. Për këtë, ne duhet të vazhdojmë të punojmë së bashku me miqtanë evropianë. Si që patë, miqtanë amerikanë nuk erdhen
si zakonisht me shumë para por erdhen me disa argumente të mira për mënyrën si të sigurohemi që këto para, ka shumë para të përdoren në mënyrë transparente. Duke qenë që ata nuk janë kaq bujar kur bëhet fjalë për baratë, por janë bujar kur bëhet fjalë për të eksportuar standarde. Unë, kur isha në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ju kërkova që paratë e kontributit të tyre të mundshëm, që me qëra fjala ishte shumë herë më bujar nga që prisja unë, për atë çka do të ishte një akademi transparente. Akademi transparente e cila do të nisë me lindërtimin e do të zhvillohet si strukturë që do të monitorojë standardet e do të vlerësojë kriteret e tenderave publik e po kështu të procedurave publike. Jemi në shoqëri mjaft të mirë, siç të gjithë e shihni, e jam kaq i lumtur. E jam kaq i përulur nga gjithçka. Ne nuk duam që se të thuash atilem në bajt, miqtan dhe që të kemi të shumë të zakonshëm dhe vimë Shqipërisë. Kështu që ambicia ime është që Ursula dhe komisioni të apërdorin të se një histori suksesi, se një model për situatat të tjera në të cila duan të tregojnë. Më lidhë të përmbyllë, duke thënë që jam shumë krenar për ekipin tonë, jam shumë krenar për prezentimet, qofë nga ministri për lindërtimin, gjithashtu dhe nga koordinatorja e përgjithshme e procesit të hartimit të vlerësimit nevojave pas katastrofës, unë ndjeva kaq mirë. Dhe po mendoja pse nuk jemi pjesë e Bashkimit Evropian, kemi këta njerëz, kemi kaq aftësi. Megjithatë, edhe një herë, nuk e kërkoj tani, e di që duhet të punojmë fort. Natyrisht, duke qenë shoqëri mjaft të mirë, jemi të gjithë të zhvilluar. Kemi kohë edhe për dy pyetje të tjera. As you can be seen you as the first question to Madam President. Para pyetje për presidentin. Për të shprehjes solidaritetit të papërsueshëm dhe të fjalimeve kaq prekse si juaja. Institucionet financiare i kanë kërkuar qeverisë shqiptare që të bëjë transparent të plot të fondeve të dhëna për programin e rindërtimit. A do të kërkoni dhe ju të njëjtën gjë, do të kërkoni të njëjtën gjë kryeministit? Për kryeministin, ju përmendët Akademinë e Transparencës. Kjo akademi do të jetë e disponueshme për publikun, pra që të gjithë të shohin se si po shpenzohen paratë? Po, unë sa po e thash që ne kemi rënë akord që të kemi një marrëveshje ku do të përcaktojmë parimet kyçe të transparencës llogaridhënie. Siç tha kryeministri, kjo është në interesin tonë të përbashkët, sepse të dy duam që kjo shenjë e zakonshme solidariteti me popullin shqiptar në fakt të investohet në mënyrën e duhur, transparente, llogaridhënse, dhe për këtë gjë jemi të gatshëm sigurisht të dërgojmë ekspertët tanë për ta zbatuar në mënyrën e duhur. Dhe për këtë, kjo marrëveshje do ta nënshkruajmë së bashku dhe do të jetë e dobishme dhe do të na ndihmojë të kalojmë këtë proces që është interesi tonë. Gambling is banned in Albania, but I saw today. Gjosi është ndaluar në Shqipëri, por pash shumë njerëz sot që vinin baste. Në ekranet e televizive në fakt gjova shumë njerëz që vinin baste në lajmet online që do të ishte gjithçka katastrofë, sepse natyrisht janë kërkim të lajmit të keq që është ushqim i tyre i përditshëm. Megjithatë e humbën bastin, kështu që mos vini bast kur bëhet fjalë për mua, qeverinë time dhe marrëdhëniet tona me botën. Së dyti, pasi thanë se kjo do të ishte një katastrofë, kur kontributet po rriteshin, filluan të thonin që po s'mund t'i menaxhojmë. Mundemi dhe do t'i menaxhojmë, sepse ashtu siç thanë Ursula, po punojmë tashmë jo vetëm me miqtë amerikanë, por po kështu edhe
institution, ne? And we know very well, you know, if you want to find people that make your life qoftë, se do very difficult when you have to spend money, they are shumë të vështirë kur shpenzon para, e ke këtu në këtë vërtet. We are sure that Ursula will provide us the best of them. Jemi sigurt që Ursula do të na japë më të mirët prej tyre. We'll go through the necessary pains to make sure that every penny kalojmë në përdhimbje se nevojshme në mënyrë që të shpenzojmë si duhet çdo mirë çdo para, jo vetëm taktikë paguesve evropian, por edhe të natyrës shqiptar, sepse është një program ku duhet bashkëpunuar. Duke qenë se ka shumë detaje tashmë përballë kësaj shumë të madhe, është shumë e madhe për ne dhe natyrisht është një shumë e madhe dhe prandaj na duhet të bëjmë më të mirën. Ndaj po ju them mos u shqetësoni. Zojeni ditën sot. Ka një të nesme për lajme të këqija. Marcela Karapanço, A2 CNN Albania. Zonja President. Madam President, we saw today that Albania was not alone Shqipria in its second earthquake that hit it, the November earthquake. Will you leave Albania alone in its first earthquake that hit it in October? And will you open up the path for replacing the British flag with the Albanian flag? Do ta zëvendësoni flamurin anglez me flamurin shqiptar duke hapur negociatat për antarësim? We worked very hard for this very successful shumë për këtë konferencë ndërkombëtare financimi pas tërmetit të tmerrshëm me të njëjtin përkushtim, me të njëjtin intensitet. Kemi punuar për të shtruar rrugën që Shqipëria të shkojë drejt arritjes së qëllimit të hapjes së negociatave. Si thash në fillim, ka disa hapa ku ne mund të ndihmojmë mjaft. Në fakt e kemi rishikuar si thash metodologjinë që është pranuar nga të gjitha anët, që është një shenjë shumë e mirë, është më modernizuar, më besueshme, edhe ishte e nevojshme për të bërë, për të treguar se ku po shkojmë së bashku. Dhe po punojmë si thash për raportet për vendin, dhe këto janë përpjekje për të bindur të gjithë. Që për mendimin tim ka ardhur koha që ne të fillojmë të hapim bizetimet me Maqedoninë e Veriut dhe me Shqipërinë. Ne ju kemi kërkuar shumë gjëra të bëjnë. Ata i kanë mbajtur premtimet e tyre. I bën të tëra gjëra që ne ju kemi kërkuar të bëjnë, që është një rrugë e gjatë. Kështu që tani na takon ne të jemi një partner i besueshëm dhe të punojmë për qëllimin. Magic can't be explained because they wouldn't be called magic, but don't forget what I have told you. I'm not the best one, but you haven't seen better than I am, and you'll never find a better one. Ladies and gentlemen, this brings us to the end of this press conference. Këtu përfundon konferenca jonë shtypit.